Pas rreth 3 javëve fushat intensive ku kandidatët me ngulm synonin t'i bindin qytetarët të marrin votën e tyre, duke premtuar projekte të shumta e duke dhënë zgjidhje për shumë probleme, të dielën është radha e qytetarëve. Ata do të vendosin për kandidatin që do ta udhëheqë komunën e tyre për 4 vite të ardhshme. Të drejtën e tyre të votës, qytetarët do të mund ta ushtrojnë nëpër vendvotimet më të afërta të vendbanimeve të tyre, edhe atë me fillim nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 19 në mbrëmje. Këtu janë zgjedhjet e lokale që nga pavarësia e shtetit dhe të katërtat në të cilat zgjidhen kryetarët e komunave dhe këshillat komunal në 80 komuna dhe në qytetin e Shkupit. Pritet të votohet në 3474 vendvotime për 309 kandidat për kryetar komunash dhe për 576 lista kandidatësh për antar të këshillave komunal ose gjithsej 10490 kandidat. Në zgjedhje marrin pjesë 22 parti, 19 koalicione dhe 119 grupe qytetarësh, gjithsesi kandidaturat të pavarura. Më shumë kandidat për kryetar komune ka në qytetin e Shkupit, 16. Të drejtë vote në zgjedhjet lokale ka 1.832.415 qytetar, nga të cilët 1.717.803 në vend, ndërsa pjesa tjetër 112.000 janë të regjistruar në listën e veçantë zgjedhore të personave që janë shpërngulur nga shteti. Risja e këtyre zgjedhjeve është se votim në diasporë për zgjedhjet lokale nuk ka, por nëse persona që jetojnë ose punojnë përkohësisht jashtë vendit kthehen ade, do të mund ta realizojnë të drejtën e tyre për të votuar. Në qytetin e Shkupit numri i përgjithshëm i votuesve është 474.304. Nga komunat, më shumë qytetar me të drejtë vote ka në Kumanov, 94.041, Gostivar 82.893, Tetov 87.878, Manastir 77.253, Aerodrom 68.772, Struk 62.711 dhe Prilep 62.053 votues. Ndërsa më pak ka në Lozov 1.905, Vevçan 2.092, Novaci 2.429, Konqë 2.716 dhe Rankovc 2.921 votues. Fushata zgjedhore për rrethin e parë të zgjedhjeve lokale nisi më 29 shtator, ndërsa fushata për rrethin e dytë të zgjedhjeve do të zgjas deri më 31 tetor dhe rrethi i dytë pritet të mbahet më 2 nëntor.